Toptanët, ne kemi perceptim janë Tiranas. Toptanët nuk janë Tiranas. Janë Krutan. Janë Krutan. Ata kanë ardhur më shpejt se ty se mua, po, kanë ardhur po. Një 200 vjet, 200 vjet përpara. Po. Tani mund të na tregosh shkurtimisht se është histori e jashtëzakonshme. E, se ne kalojmë aty, se vetëm kjo ka ngelur. Ne kalojmë aty dhe nuk e dim që çfarë historie ka. Tani mbetet ende për të studiuar me dokumenta, por e rëndësishme është që Tirana i mbijetoi në rrafsh urban, u zhvillua dhe sepse dhe mund të shuhej. Si qytet. Mund të shuhej? Mund të mbetej fshat i vogël. Por u bë qytet, megjithëse rreth e rrotull kishte Krujën, Durrësin dhe Elbasanin. E kam thënë këtë. Po e rrethuar. E rrethuar nga tre qendra shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme. Kruja me atë histori shumë të hershme, Durrësi dhe më të hershme, Po, Durrësi është. Por dhe Elbasani. Kur Durrësi ishte qytet, Parisi nuk ishte as stacion kuajsh. S'ishte fare. Stacion për të pushuar kuajt nuk ishte. As Londra s'ishte. As Londra, as Parisi. Shumë qytete tjera. Por i mbijetoi për shumë arsye, sepse ishte kryqëzim rrugësh dhe aktiviteti tregtar ka qenë shumë i rëndësishëm. Dhe në fund të shekullit të 17, fillimi i shekullit të 18 kanë filluar në dokumentacionin osman të shoh një shprehje që thuhet Kazaja e Krujës ose Tirana. Po ç'është kjo Kazaja e Krujës ose Tirana? Mo? Kazaja... E njëjta gjë. Ja, e njëjta gjë. Kazaja e Krujës ose Tirana? Shumë e rëndësishme, gjatë shekullit të 16 po? Në literaturën osmane thuhej Sanxhaku i Ohrit dhe Ohri shihte nga bregdeti këtej dhe i gjithë ky territor përfshihej në Sanxhakun e Ohrit. Por në dokumentacionin perëndimor përdorej dhe Sanxhaku i Ohrit ose Sanxhaku i Krujës. Akoma më këtej domethënë. Kruja. Kruja. Ishte. Sepse Kruja ishte aq e fuqishme po? ekonomikisht dhe nga pikëpamja historike, sa për perëndimin Kruja ishte qendër Sanxhaku. Dhe që të arrijë Tirana mbas 80-90 vjetësh t'i rrëmbejë emrin Krujës, e jashtëzakonshme është. Tregon Kush e bën këtë? Topiajt, Toptanët? Prit. Dhe në këtë kohë, po? Kjo tregon që kemi fazën e zbritjes graduale të familjeve nga Kruja në Tiranë. Dhe kryesorët ishin Toptanët? Dhe në fund të shekullit të 16, pa u themeluar Tirana, në Krujë gjejmë mbiemrat e disa familjeve që më vonë bëhen tiranase, përpara Toptanase. 1580. 1580. Gjejmë familjen Konçi. Konçi janë nga Kruja, ha? Familja Mara. Mara nga Kruja? Nga Kruja. Janë të zbritur nga Kruja në Tiranë. Flasim për Kapllan Pashën, për Toptanët. Erdhën Toptanët. Në cilin vit? Vonë kanë ardhur. Vonë kanë ardhur sepse thash aktiviteti i tyre kryesor kanë qenë tregtar me shumicë të vajit të ullirit. Kruja është e rrethuar nga ullishta. Ullishte. Shumë të hershme, madje 500 vjeçare. Ka, cile, ka një ulli, se më pretendohet që ka një ulli që është 2000 vjeçar. Atë jo, një koleg më tha që Instituti Bujqësor ka bërë disa studime po? Për sa i përket ullinjve të Krujës dhe dalin drurët shumë të hershëm. Sa? 500 vjeçar. Kaq deri këtu. Aq. Që në Athinë është një, në Greqi është një 3000 vjeçar, Këtë nuk e rekord. Jo, që është rekord, dihet ajo. Këtë nuk e di, por dhe vin Toptanët këtu. Tani Toptanët janë pasardhës të Topieve. Ka një legjendë, një gojdhënë e cila duhet verifikuar. Jo, një studim që është bërë nga Ende nuk kam ardhur aty. Thomas Frashëri, ai e ka. Ende nuk kam ardhur aty, sepse është dokumentacioni për fat, dokumentacioni osman është sistematik dhe i bollshëm. Sistematik dhe i bollshëm. Dhe në cilin vit erdhi Kapllan Pasha? Duhet të ketë ardhur 1800? 1000 nga mesi i shekullit të 18. Dokumentacioni osman nuk flet. Afër 1800. Më shumë, më vonë. Më vonë 1800 e ca? Po. Do të thënë, këta toptanët nuk duhet të mburren kështu që ne jemi tiranas të hershëm. Ata janë tiran, ata janë tiranas të ardhur. Familjet themeluese të qytetit. Po. Në dokumentacionin osman në 1614 dalin Reçët. Reç. Po. Farkat. Farka. A, t'i themi këto se do kënaqen ata që. Do të Reçi. Farka. Farka. Hasa. Hasa. Ë Të paktën këto të treja po më kujtohen për momentin. Kurse të tjerë Familjet Reçi, Farka, Hasa janë ata që kanë themeluar Tiranën. Janë familjet Të jeni krenar. Rada. Rada? Rada. Dhe është shumë interesante. Dhe Rada. Që në vitin 1500 Reçi, Farka, Hasa, Rada, katër familjet që kanë themeluar Tiranën. Janë ndër familjet e hershme të Tiranës. Familjet më të hershme themeluese të Tiranës. Dhe në 1614 në fshatrat, në 1580 në fshatrat me emrin Tiranë para themelimit, më del një person historik me emrin Veli Rada. Veli Rada? Veli Rada. Në cilin vit? 1580. Ua, Veli Rada rahmet pastë, gazetari, humoristi që ka ndruar jetë, radiokronisti po. i, i sportit, po. te, po. komentatori i sportit, domethënë mbas 500 vjetësh që i ngjallur emri dhe mbiemri. Tani Kapllan Pasha se vdes për këtë histori. Saktësisht mbetet për ta eksploruar. Po mirë, erdh, domethënë Kapllan Pasha për të zotëruar Tiranën, katër djem u martuan me katër vajza? Ata ishin shumë të fuqishëm ekonomikisht dhe erdhën, por duhet të eliminonin. Po s'po e merrnin dot. Ë? S'po e merrnin dot Tiranën. Sepse familja e Sulejman Pashës po. jo vetëm themeloi qytetin, por kishte dhe patronazhin ndaj qytetit. Po. Dhe ishte familja që respektohej si familja drejtuese e qytetit. Po tani, djem, katër djem të tij me katër vajzat e po, kujt? Po, të këtij. Të, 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 të kësaj familje. Të pasardhësve të Sulejman Bargjir? Po, po, po. Jo të Ethem Beut. Jo, jo, Ethem Beu. Jo të Ethem Beut, është vonë, është më vonë Ethem Beu. Është më vonë. Do të thënë të, të pasardhësve të Sulejman Pashës. Po, do të thënë katër djemtë e këtij u martuan me katër motra. Ishte një nga rrugët për të ardhur për të hapur. Kjo ishte një teknikë për të pushtuar Tiranën. Në Domethënë për gjithë ata, për gjithë ata që nuk e dinë, si është pushtuar Tirana nga toptanasit. Katër Kapllan Pasha. Jo, le të mos përdorim këto termat e egër të pushtimit po tani, të këtyre. Po mirë, si si e mori Tiranën Kapllan Pashë Toptani? Shiko, shiko. Katër djemtë e tij martoi me katër vajzat pasardhësve të Sulejman Bargjinit, i cili ishte themeluesi i Tiranës, dhe pastaj ndodhi dhe masakër. Jo, prit tash. Unë do të them një gjë tjetër. Po? Do bëj një analogji për të kuptuar se si funksiononin këto gjëra. Patronazhin e qytetit të Beratit, po? deri në kohën e vrasjes së Ali Pashë Tepelenës, e ka pasur familja Vlora. Po, e thatë. E tham. Por, si u zëvendësua familja Vlora nga familja Vrioni në Berat? Omer Vrioni i pari tyre, po? i hapi rrugën ushtrisë osmane në Pind për të eliminuar Ali Pashën. Dhe ajo krijoi aleancë me Perandorinë Osmane. Po, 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 paska qenë si ngushticë, si ngushticë e Hormuzit. Dhe ata, për të ulur autoritetin, për sfiduar autoritetin provincial të padiskutueshëm të Vlorajve po? në Berat, çuan këtë familje në Berat. E kuptova. I dhanë ofiqe pushtet, e balancuan, po? Dhe prandaj një nga arsyet pse Vlorajt u shkëputën më pas nga Berati, kaluan në Vlorë, ishte kjo sepse në Berat Perandoria njohu autoritetin e Vrionasve. E Vrionasve. Po, foto tjetër. Prandaj edhe zëvendësimi i elitave ka se 500 500 vjet histori nuk mund t'i bëjmë dot kaq shpejt. Tani, Skënderbeu ishte një figurë jo thjesht shqiptari më i madh, heroi i kombit, po një figurë internacionale që do t'i bënte nder çdo kombi, po ne jemi kryelart. I pranuar nga të gjithë si një figurë. Vetëm vepra numërohen 500 vepra artistike numërohen 500. Tani, e para, kam një pyetje kështu që, ore, kaq i madh ishte Skënderbeu, po logjika do që edhe ata që kishin rreth e rrotull ishin të mëdhenj, se s'mund të jesh i madh ti me Atëherë. Me Zegjinen themi ne rreth e rrotull. Perandoria Osmane këtij i tha bukë shkal. Kështu të thoshin ty në shkollë, Jo, jo, mua jo. Si të thoshin ty në shkollë? Është tjetër gjë. Jo, po prit se ke bërë 10 vjet atje. Se mos je turqizuar, ore, se të kemi çuar për të. Jo, jo. Tani si të thoshin profesorët ty, ç'a ishte Skënderbeu? Skënderbeu është njeriu që i njihte më mirë osmanët. Kështu thoshin profesorët. Kjo ishte thelbi i kësaj rezistenca e tij ishte e suksesshme sepse na njihte shumë mirë, thoshte. Në historinë zyrtare të Turqisë, si shkruhet për Skënderbeun? Bukë shkal. Është e shkruar kjo? E shkruar. Në cilën histori? Kush është autor? Akademia e Shkencave? Jo. Kush? Kronikat Osmane të shekullit 15. Bukë shkal, ë? Bukë shkal. Ua. Sepse Ki bërë një studim mbi këtë fjalën? Kishte ngrënë bukën e tyre? Po. Dhe ngriti krye kundër tyre. Ai që hante bukën e dinastisë osmane duhet të jepte dhe jetën për. Ky nuk e bëri një gjë të tillë. E morën peng atë. E morën peng, e rritën, e edukuan, e shkolluan, u bë strateg shumë i madh. Po. Dhe kur erdhi puna, u largua prej tyre për të realizuar projektin që kishte vetë. Dhe. Po. Nuk pranoi të ishte gur shahu, po lojtar shahu.